Të është një projektim i studios Arkon, që s'ka marrë për baza së projektin fillestar të pallatit me pilota, thjesht është bazu plak beton dhe mbi gjitha të kë projekti ka thonë që këtu ka edhe bodrume. Si që shifni, mund dili dhe nga mrapa, këtu nuk ka themel bodrum, këtu është thjesht pallat, si që shikoni. Do po thonë, ate bodrumet e kam vënë në mënyrë ndoshta gabimisht, po në lindë drejta me pa, gabimisht matjet, gabimisht bodrumet, gabimisht plaka beton, duke mos parë parasysh plintat, pilotat, duke pasur një studim mirë fillt, në radhë parë na bindin nga ana teknike që ky pallat realisht mund të jetë i rrezikshëm. Por duke mos pasur të bindim, vjen dyshimi që kam bërë projekt si profesor për ta shëm dhe për ta degnis për të na çuar knet. Tash, kjo është zonë mesdhursit. Këtu normal që metri katror është shumë më i shtrenjtë se sa kneta, dhe unë s'kam interes që gjithë ne këtë shtëpi kemi bleme gjak, na çojnë periferi. Do presim përgjigjen e bashkisë mas Institutit ndërtimit që na ka sjell sot kërkesë që ndarë ka bashkia Durrës për bërë një projekt të ri dhe pastaj të shohim. Ne jemi realisht qetësuar sepse s'mund të marrim vendim një tramë të lapsit, do ju prishim pallatin, do ju çojmë knet. Ka një vendim Këshillit Ministrave që pallatet e demontuara do bëhen në të njëjtin vend. Askush na jep të lloj sigurie. Gjithë defektin që pas firmës ose firmës projektues Arkon është sepse pallati thotë është vetëm pllak themel, në një kohë që pallati jon ka dhe pilota poshtë. Dhe Instituti i Ndërtimit na ka prur një kërkesë që thotë nëse pallati ka pilota poshtë, përqindja e që kanë nxjerr ato për 83.4 që deri në demontim mund të rrëzohet nëse ju e konfirmoni që keni pilota poshtë. Atëherë ne dhe instituti ka thënë që bashkia e ka në dorë t'ju ndihmoj. Ndihma e bashkisë nuk është vetëm për të ardhur, për ta marrë siç e masin 2-3 vete ka marrë. Thjesht vetëm vinë masin, por duhet të vinë në lëvizje firmën Arkon, e cila duhet të zbulojë që ka pilotat poshtë ose të na thotë ta bëjnë nga ana individuale si banor.